Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në News Hour. Unë jam Elisa Gjirani, së bashku do t'jemi në Vim. Një 37 vjeçare u vra me thik nga motra e saj në banesën e tyre. Ngjarja u raportua fillimisht nga familja si vdekje natyrale, por policia konstatoi vrasjen dhe arrestoi motrën e viktimës si autore të dyshuar. 40 vjeçaria tha në polici se kishte vepruar në kushtet e vetëmbrojtjes pasi motra e saj ishte alkolizuar prej 10 vitesh dhe kishin shpesh konflikte. Një 37 vjeçare mbeti viktime një krimi në familje në Tiranë. Amanda Pushani u qëllua për vdekje me thik nga motra e saj, 40 vjeçaria Marcela Pushani. Ngjarja e rënd ndodhi të shtunën në katin e parë të këtij pallati, që ndodhet në rrugën Hajdar Hidi, ndërsa policia e zbardhi ngjarjen një ditë më vonë, duke vënë në prangë autoren. Marcela Pushani, me profesion mësuese në një shkollë private, bashkë me të ëmën, tentuan të fshehin ngjarjen, teksa deklaruan se vajza e familjes vdish për shkaqe natyrale. Por Pushani pas arrestimit ka deklaruar në polici se Amanda shkoi e dehur në banesë, pasi kishte qëndruar jashtë natën e së premtes dhe me vete kishte edhe disa shishe bire. Në këtë moment ka nisur konflikti, pasi ajo dhe nëna i kanë kërkuar llogari për shkak se vijonte ende të pinte, edhe pse kishin rënë dakord që ajo të hiqte dorë. 40 vjeçare ka deklaruar se thikën fillimisht e mori motra e saj Amanda, dhe teksa tentoi t'ia hiqte nga duar duke u përleshur, ajo mbeti e plagosur dhe përpasoi humbi jetën. Më pas nën e bijë kanë lajmëruar ambulancën, duke i treguar se kishte vdekur për shkaqe natyrale, por raporti i autopsisë zbuloi se ajo kishte marrë një goditje me thikë në barkë, që i solli edhe vdekjen. Tashmë Marcela Pushani do të përballet me akuzën e vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare. Tre persona janë shpallur në kërkim nga policia pasi grabitën një shumë prej 9000 eurosh në zyrën e një avokati në kryeqytet. Në kërkim janë shpallur Elton Lika, 40 vjeç, Eliona Rokaj, 42 vjeç dhe Armal Lilt Rokaj, 51 vjeç. Gjatë kontrollit në banesën e këtij të fundit, policia gjeti edhe një shumë prej 30000 eurosh, një automjet dhe veshje që autorët dyshohet se i kanë përdorur në ngjarje të tjera. Ndërkohë, policia po Gradecit arrestoi një 27 vjeçar që dyshohet se ka kryer marrëdhënie seksuale me një vajzë të mitur. I riu është nga fshati Hondinisht i po Gradecit dhe mësohet se kanë qenë familjarë të miturës që denoncuan rastin në polici. Burime nga policia than për ABC News se 13 vjeçaria ka deklaruar se gjithçka ka ndodhur me dëshirën e saj. 27 vjeçari arrestuar tha në polici se nuk ishte në dieni për moshën e vajzës, duke pretenduar se kishte një lidhje serioze me të. Të njëjtin qendrim ka mbajtur edhe mitura. Pedagogja e Universitetit të Tiranës, Besa Shahini, në një gabim të pashëmbullt, citon Adolf Hitleri në një postim në rrjetet sociale duke huazuar një shprehje të tij. Disa orë më vonë u kërkon falje lexuesve për këtë citim që nuk kishte si qëllim të vlerësonte udhëheqësin nazist dhe tha se kishte fshirë postimin. Ministria e Arsimit dhe Rektorati nuk kanë bërë asnjë reagim. Pedagogja ekonomikut në Universitetin e Tiranës, Besa Shahini, mendon njësoj si Hitleri. Mësimdhënëse e Departamentit të Statistikës dhe Informatikës e Aplikuar, në përpjekje për të bërë një krahasim me qeverisjen në Shqipëri, ka huazuar shprehjen e udhëheqësit nazist. I krenar për popullin tënd, kur nuk e arsye të turbërohesh nga asnjë prej klasave të tij shoqërore. Këtë thënjen dërmoraciste të Hitlerit e ka huazuar pedagogja që mban gradën doktor i shkencave ekonomike dhe titullin profesor dhe ka shkruar në rrjetin social LinkedIn në anglisht. Zgjodha sot të citoj Hitlerin dhe realisht mendoj si ai. Në kontekstin ton politik, kjo do të thotë, i krenar për qeverin tënde, kur nuk e arsye të turpërohesh nga asnjë prej antarëve të saj. Postimi i saj ka shokuar lexuesit në rrjetet sociale. Pedagogu dhe diplomati i njohur Fatos Tarifa i është përgjigjur kolegës kështu: sa krahasim as pak i mençur. Dhe nga një profesore, shokuese. Pavarësisht lajthitjes së një prej pedagogëve që çdo ditë është pjesë e auditoreve, ku formohen brezat e ardhshëm, Ministria e Arsimit dhe Rektorati i Universitetit të Tiranës kanë zgjedhur të mos reagojnë. Kritika me sa duket ka detyruar vetë pedagogën Besa Shahini të tërhiqet,
të fshi postimin në rrjetet sociale dhe të publikoj një tjetër. Dënoj me forcë veprimet e Adolf Hitlerit dhe vendin që ai zën historinë e errët të njerëzimit. Nuk duhet ta kisha cituar emrin e tij në faqen time private të rrjetit social LinkedIn dhe për këtë i kërkoj ndjes çdo lexuesi të atij postime. Qëllimi nuk ishte as pak të bënte me postimin, por me kontekstin. Megjithatë, kjo nuk justifikon citimin e emrit dhe postimin e kam fshirë brenda pak minutash. Megjithatë, profesoresha Fajn e shet tek media që publikoi një qëndrim të tillë dhe jo tek vetja që për shembull cel diktatorin gjerman Adolf Hitler dhe këtu në fakt mendon njësoj si Hitleri. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Pas dy javësh nis censusi i popullsisë dhe banesave në vendin ton. Procesi intervistimit të qytetarëve der më der do të zgjasë 6 javë, ndërsa pas përpunimit të dhënave, rezultatet e para të censusit pritet të jepen në pranverë. Rreth 100 kategori pyetjesh, vetëm 3 prej tyre për besimin, fen dhe etnin do të jenë opsionale, ndërsa të tjerat do të kërkohet detyrimisht përgjigje. Numërimi i popullsisë dhe i banesave do të nisë në 18 shtator. Drejtoresha e Instat, Elsa Dhuli, sqaron se tashmë është rekrutuar stafi, e cili do të trokas në çdo shtëpi për të mbledhur informacion për censin 2023. Censi është një fotografim i çastit i të gjithë banorëve rezident në territorin e Republikës së Shqipërisë. Data 18 shtator konsiderohet dita e censit dhe është dita në të cilën Instituti i Statistikave do të fillojë procesin e mbledhjes së të dhënave në terren. Janë afërsisht 7000 veta stafi që kemi rekrutuar. Pyetësori përmban në rreth 100 kategori pyetjesh për banesën, familjen, vendbanimin, punësimin apo bujqësinë. Dhe qytetarët kanë detyrimin që të përgjigjen, vetëm 3 prej pyetjeve që lidhen me besimin, etnin dhe fen do të jenë opsionale për të përgjigjur. Referuar ligjit të censit të popullsisë e banesave, të gjithë banorët që janë rezident në territorin e Republikës së Shqipërisë kanë për detyrë që të përgjigjen këtij pyetësori. Këtu unë do të dalloja 3 pyetje, të cilat janë pyetje opsionale, jo detyruese dhe që përmbajnë në kriteret e përgjigjeve edhe të drejtën për të mos përgjigjur. Mbledhja e informacionit në terren do të realizohet me anë të tabletëve dhe do të zgjasë 6 javë. Ndërsa rezultatet paraprake, parashikohet që të jenë gati në qershor të vitit të ardhshëm. Shqipëria renditet e para në Europë për numërin e pasagjerëve në aeroporte, sipas një klasifikimi të bërë në Korrik nga Këshilli Ndërkombëtar i Aeroporteve. Vendi ynë shënon një rritje me 116% të numrit të pasagjerëve krahasuar me vitin 2019, vitin më i mirë për turizmin para pandemisë së Covid. Turizmi këtë verë njohu një rritje galopante në Shqipëri. Shqipëria është pozicionuar përsëri e para në Europë për turizëm. Statistikat e Këshillit Ndërkombëtar të Aeroporteve konfirmojnë se vendi ynë renditet i parë në Europë për rritjen e numrit të pasagjerëve në aviacionin civil përgjatë muajit korrik. Krahasimi bëhet me vitin 2019, i cili konsiderohet si viti më i mbar i turizmit para nisjes së pandemisë COVID. Numri i pasagjerëve që ka vizituar Shqipërinë ka pësuar rritje me 116.6%. Krahasuar me këtë periudhë, këto shifra i ka shpërndar në rrjetet e tij sociale dhe kryeministri Edi Rama, i cili shkruan. Tabela e të dhënave të Këshillit Ndërkombëtar të Aeroporteve për Korrikun tregon se kur bëhet fjalë për performancën e vendit në trafikun e pasagjerëve, kundrejt vitit 2019, Shqipëria qëndron sërish në vendin e parë me një rritje të pabesueshme prej 116%. Mali i Zi, i cili shquhet për turizëm në Ballkan, ka pësuar një ullje të numrit të pasagjerve me 14%, ndërkohë Ukraina ka pasur dëmin më të madh në turizëm për shkak të luftës. Ky vend ka pësuar një ullje me 100% të numrit të pasagjerve. Në 7 muaj, Shqipërinë kanë vizituar rreth 5.2 milion shtetas të huaj. Operatorët turistik presin që sezoni të vijojë me ritme të kënaqshme, edhe përgjatë vjeshtës e dimrit.
Një tjetër kroçere luksoze është ankuruar në portin e Durrësit, duke i bërë sërish brigjet shqiptare stacion për turistët e huaj elitar. Sot u ankurua kroçerja Nautica me 648 turistë nga 18 vende të botës, prej Amerikës deri në Zelandë të Re. Fotot e kroçerës, e cila është ndaluar në portin e Durrësit, duke i dhënë mundësi vizitorëve të shëtisin qytetin dhe zonat përreth, ka publikuar në rrjetet sociale edhe kryeministri Edi Rama. Këtë verë në portin e Durrësit janë ankuruar edhe më herët, jahte dhe kroçera luksoze të njerëzve të rëndësishëm apo miliardierëve të ndryshëm. Disa ditë më parë ishte jahti themeluesit të Amazon, po ashtu edhe superjahti Opera i Sheikut Abdullah bin Zaid El Nahyan, ministri i jashtëm i Emirateve të Bashkuara Arabe. Pas kuvendit të thirur nga Lulzim Basha, ku kreu i PD i dha vetes me statutet dhe postin e kreut të grupit parlamentar për plasja ti me Gazmen Bardhin, pritet të zhvendoset në parlament. Në seancën e sejntës që çel sesioni ri parlamentar, të dy do të synojnë kryesimin e deputetëve demokrat. Por ka shumë pak gjasa që këtë vend ta marrë Lulzim Basha, për shkak se nuk kam mbështetjen e shumicës së liqëfënësve blu. Parlamenti i ri me një konflikt të vjetër dhe jo me dy, por me tre grupe PD-je. Kështu do të nisë punimet parlamenti këtë të hënë, me një dilemë të re se kush do të jetë kryetari i grupit parlamentar demokrat. Lulzim Basha ndryshoi statutin e PD-s për të vendosur veten e tij në krye të grupit parlamentar demokrat, me aq pak deputet sa i ka aktualisht pas vetes. Gazmen Bardhi ndërkohë mban këtë post dhe i përfaqëson deputetët që janë pjesë e grupit parlamentar të PD-s në seancë prej 19 majit, kur këtë post e dorëzojnë Kelejda Libeaj. Lulzim Basha ndoshta do të presë derisa të zyrtarizojnë ndryshimet statutore në gjykatë, për t'i bërë një kërkesë krye parlamentares Lindita Nikolla për t'a vendosur emrin e tij në krye të grupit parlamentar. Dhe dilema është se cili do t'jetë, Basha që kërkon postin me ndryshime në statut, apo Bardhi që zgjedhur nga vetë deputetët në këtë post. Sa gjasa ka që parlamenti të njohë Bashën si kryetar grupi? Nga eksperiencat e shkuara, kjo nuk mund të ndodhë. Rasi Saljani është një i tillë që provon se kryetar grupi nuk mund të zgjidhet një që nuk ka mbështetje nga deputetët. Ervin Saljani nuk u bë dot kryetar grupi kur ai u përpoq në janar ta bëj këtë gjë me marrëveshje me Berishën, pasi nuk mblodhi dot firmat e nevojshme të deputetëve. Gazmen Bardhi e mori postin në maj me 19 firma të deputetëve të PD-s, mes të cilave është dhe ajo e vet Bashës. I gjithë grupi parlamentar demokrat ka 33 deputetë, ndërsa nga lista fituese e zgjedhjeve të 2021-shit, 8 janë përjashtuar dhe disa janë te grupet e aladve. Lulzim Basha ka rreth 10 deputetë pas vetes, nga ata Merita Bakiu, Selaudin Jakuplari, Andja Udhiri, janë pjesë e grupeve aleate, pra firma e tyre nuk ka vlerë. Më parë referuar konflikteve Berisha Basha, krye parlamentarja Lindita Nikolla, disa herë ka thënë se parlamenti bashkëpunon me grupet parlamentare dhe jo me partitë. Nëse do i përmbahet sërish kësaj here, kur në mes është futur Lulzim Basha, atëherë gjasat janë që Bardhi të jetë në krye të deputetëve. Këtë herë të një grupi shumë më të madh se më parë, nëse negociatat me Berishën për të bashkuar forca do të rezultojnë të suksesshme. Fuqia e Lulzim Bashës do të vazhdojë të jetë vetëm ajo e Vulës, ndërsa forca e grupit do të jetë e Gazmen Bardhit. Gazmen Bardhi tregon forcën Lulzim Bashës duke i kujtuar se ai është kryetar i grupit parlamentar. Para nisjes së sezonit të ri parlamentar, Bardhi ka thirrur të martën një mbledhje të gjithë deputetëve të grupit parlamentar, përfshirë dhe vetë Bashën e Berishën. Pas lëvizjeve të fundit, grupimi i Foltores pritet të marrë pjesë në këtë takim për aksionin e ardhshëm të opozitës. Gazmen Bardhi po luan gurin e radhës në lojën e ndarjes pa kthim që ka nisur me Lulzim Bashën, që prej kur ky fundit u shfaq me synimin e qartë të marrjes së PD-s. Pasi e çoi në gjykat për ta delegjitimuar zgjedhjen e tij, Gazmen Bardhi nuk po kursen asnjë hap për të forcuar pozitën e tij si kryetar grupi, duke i ofruar bashkëpunim dhe Sali Berishës, me të cilin u nda kur ai u rikthye në Selin Blu. Por rikthimi kokfort i Lulzim Bashës dhe vendimet e këtij të fundit për të larguar Bardhin po kthehen në një përplasje të fortë mes tyre. Të shtunën Basha hoqi Bardhi nga kreu i grupit parlamentar demokrat, duke e marrë vetë këtë post. Por Bardhi po i tregon se ai është kryetari i grupit përmes një ftese për mbledhje, që i adresohet të gjithë deputetëve demokrat të të treja grupeve.
Pra, përfshirë vetë Lulzim Bashën dhe Sali Berishën. Në cilësinë e kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike në nisje të këtij sesioni parlamentar, do të ndërmarr nismën për thirrjen ditën e martë datë 5 shtator 2023 të një mbledhje të përbashkët të gjithë deputetëve të koalicionit PD-AN pas një përjashtim. Sali Berisha të premte nuk la shumë vend për dilema se do të marrë pjesë në këtë takim të thirrur prej Gazmend Bardhit. Ai dhe mbi 20 deputet që janë me të pritet të jenë atë rrezën e së martës në mesditë, që në fokus ka koordinimin e aksionit opozitar në parlament. Nuk ka shumë vend për dyshime dhe për Lulzim Bashën dhe grupin e tij të deputetëve që nuk do të jenë pjesë e takimit. Por ajo që pritet me interes është numri i deputetëve që do t'i bashkohen Bardhit. Në këtë rast të paktën do të merret vesh kush është de facto kryetar grupi, pavarësisht letrave që firmos PD-ja e Bashës. Kemi në Balkan Update në ABC News, unë jam Dinda Karadaku. Analist politik në Kosovë cilësoi një diplomatik reagimin e presidentës Osmani pas paralajmërimit të presidentit Macron për vizat. Ata thonë se ndryshe nga sa kërcënoi presidentja me vdekje të dialogut, Kosova nuk ka rrugë tjetër veç bisedimave me Serbin. Reagimi presidentes së Kosovës Vjosa Osmani ndaj paralajmërimeve mbi rishqyrtim të liberalizimit të vizave për Kosovën është parë nga analistët politik si një reagim jo diplomat. Si pas tyre, kërcënime me heqje dorë nga dialogu me Serbinë nëse pezullohet vendimi për liberalizimin e vizave, nuk është një hap i duhur pasi Prishtina zyrtare nuk ka alternativ tjetër veç dialogut. Analisti politik Arton Demhasa i thot se pavarësisht paralajmërimit të presidentit francez Emmanuel Macron, Osmani do duhet të ishte më e matur në reagimin e saj pasi Kosova nuk është një vend që mund të kërcënoj Francën apo Bashkimin Evropian. Nuk mendoj që është në mënyrë duhur, sepse Kosova nuk është në vend i fort as strategikisht, as politikisht, as ekonomikisht, as ushtarakisht që me mri me kërcënu një shtetë si që është Franca, që është një vendeve kryesuar të Bashkimit Evropian. Nuk është gjuhë diplomatike që presidenti a venit duhet me përdorë ndaj presidentit Macron apo ndaj Francës apo ndaj Bashkimit Evropian. Mirë po, është e vërtet ajo që në rast se Bashkimi Evropian merr vendim dhe është fuqizon vendimin e ma hershme për liberalizim viza për Kosovën, për një mend do ta godiste rënd dialogun dhe do ta mbyste dialogun si proces, po nuk mendoj që do të shkojë deri te ajo pikë. Edhe profesor doktor Mazlum Baraliu mendon se krerët institucional duhet jenë më të kujdesshëm me deklaratat e tyre ndaj aleatëve ndërkombëtar. Sipas Baraliut, deklarata e Macron ishte një ultimatum që Prishtina dhe Beogradi të angazhohen me seriozitet në dialog. Presidenti francez Emmanuel Macron në një deklaratë përpara ambasadorëve të vendit të tij më 28 gusht u shpreh se Franca do të rishikojë zotimet që ka bërë sa i përket çështjeve ekonomike dhe politike të vizave për Kosovën dhe Serbinë, nëse këto dy vende nuk sillen me përgjegjësi në dialog. Pas kësaj deklarate të Macron, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani u shpreh se një veprim i tillë do të vriste dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Pas ndërhyrjes për të përmirësuar frymarrjen, gjendja shëndetësore e ish-kryeministrit Fatos Nano paraqitet e qëndrueshme. Për të oksigjenuar më mirë, mjekët i kanë vendosur një tub në trake. Burime nga spitali ku po kurohet thonë se parametrat jetësor të ish-shefit të qeverisë Fatos Nano janë stabilizuar. Mjekët janë të rezervuar për të dhënë më tepër informacion pasi rehabilitimi i plotë është i vështirë dhe kërkon kohë. Prej ditësh ish-kryeministri po qëndron në reanimacionin e spitalit privat dhe gjendja shëndetësore ka qenë e luhatshme. Nano u shtruar me urgjencë në spital pak ditë më parë për shkak të problemeve kronike me mushkërit. Dëmtohet në fytyrë tek sa ishte duke vrapuar kancelari gjerman Olaf Scholz, qeveria ka njoftuar se për shkak të lëndimeve kancelari ka shtyrë takimet e së dielës.
Kancelari Gjerman Olaf Scholz është rrëzuar teksa ishte duke vrapuar këtë të shtun. A i pësoj lëndime në fytyrë duke shtyr edhe disa takime qeveritare. Një gazet Gjerman e raportoj fillimisht për incidentin e Scholz që ndodhi këtë të shtun, ku tha se Kancelari Gjerman kishte planifikuar gjithashtu një vizit në Heringen për të nderuar kolegun e ti të partis, Michael Ruth, në Bundestag. Në një përgjigje me email nda një pyetje në lidhje me incidentin, qeveria tha se lideri 65 vjeçar pati një aksident të vogël sportiv dhe anuloi takimet të dielën në rajonin qendror të Hesse, ku në tetor mbahen zgjedhjet shtetërore, por tha se takimet e tij javën e ardhshme nuk do të preken. Sipas Associated Press, në një profil në websajtin e partisë së tij, Scholz thos se ai urrente sportin kur ishte në shkollë, por filloi ta pëlqente atë për arsye se gruaja e tij ishte ajo që e motivonte për të stërvitur. "Sot bëj vrap sa më shpesh të mundem," tha Scholz. Gjithashtu ai ka rrëfyer se përpiqet të gjejë kohë për vrapim ose ecje për 2 ose 3 herë në javë, i pëlqen edhe ciklizmi. Olaf Scholz ka ullhequr Gjermaninë që nga dhjetori 2021-shit. Ai ka shërbyer më parë si ministër i financave dhe si kryetar bashkie i Hamburgut, raportojnë mediat e huaja. Presidenti Joe Biden viziton Floridën për të parë nga afër pasojat që la uragani, i cili goditi disa ditë më parë këtë shtet amerikan. Dalja është cilësuar nga ekspertët uragani më i rëndë në Florida prej një shekulli. Presidenti amerikan Joe Biden udhëtoi këtë të shtunë drejt Floridas për të parë nga afër shkatrimin që la pas uragani Dalja, ndërsa u takua me disa nga banorët të cilët humbën shtëpitë e tyre. Në vizitën e tij, Biden u takua me guvernatorin e Florida, Ron DeSantis, kandidatin e Republikanëve për primaret e zgjedhjeve presidenciale. Presidenti amerikan tha se vlerëson punën e DeSantis, dhe sa i kishte ndihmuar të planifikonte udhtimin, pavarësisht sa i mungoi në këtë takim. Joe Biden deklaroi se uragani Idalia, që goditi Floridën, është padyshim një provë e saj që po sjellin ndryshimet klimatike, ndërsa shtoi se do të ofrohet çdo ndihmë nevojshme për rimëkëmbjen e zonave të prekura. Askush që është inteligent nuk mund ta mohoj ndikimin e krizës klimatike. Vetëm shikoni për rreth kombit dhe botës për këtë çështje. Përmbytjet historike, thatësirat intensive, nxehtësia ekstreme dhe zjarret vdekjeprurëse kanë shkaktuar dëme serioze që si keni parë kur më parë. Uragani Idalia që goditi Floridën përgjatë kësaj jave solli erra me shpejtësi mbi 200 km në orë. Sipas Agjencisë Federale të Menaxhimit të Emergjencave, ky uragan solli stuhin më të keqe që ka goditur shtetin amerikan përgjatë 100 viteve të fundit. Kundër ofensiva e Ukrainës po thyen linjën e parë të frontit rus, zona të minuara të granatuara nga ushtria e Moskës. Ndërkaq forcat ajrore të Ukrainës rrëzuan 22 dron rus që shënjestruan infrastrukturën mbi Danub. Sulmet kanë zgjatur mbi 3 orë mëngjesin e sotëm. Forcat ukrainase po ecin me ritme të shpejta në kundër ofensivën e tyre kundër trupave ruse, duke thyer kështu linjën e parë të mbrojtjes që ishte ngritur nga Kremlini. Në këtë linjë përfshiheshin zonat minuara, llogore dhe pengesa për mosdepërtimin e tankeve Ukrainas. Rusia kishte fokusuar 60% të përpjekjeve të saj pikërisht në këtë linjë që u thye nga forcat ukrainase. Sipas analistëve të luftës, Moska nuk priste që forcat e Kievit të thyenin në këtë linjë dhe për këtë arsye, ata kishin përdorur 20% të burimeve të tyre për linjën e dytë dhe të tretë të mbrojtjes. Ditët në vijim pritet të sjellin përparim të forcave ukrainase për rimarrjen e territoreve të pushtuara, megjithatë pavarësisht këtyre zhvillimeve, Moska nuk tërhiqet duke vijuar me sulmet e saj. Sistemet e mbrojtjes aerore të Ukrainës kanë rrëzuar 22 nga 25 dronët iranian Shahed, të nisur nga forcat ushtarake ruse në rajonin e Odesës në orët e para të kësaj të diele. Forca aerore ukrainase njoftoi se të paktën 2 civilë janë plagosur në një seri sulmesh që kanë goditur infrastrukturën e lumit Danub, duke shtuar se sulmet kanë zgjatur për më shumë se 3 orë gjysmë. Danubi është kthyer në rrugën kyçe për Ukrainën për transportin e grurit të saj. Pas skadimit marrëveshjes së ndërmjetësuar nga Kombet e Bashkuara që ka mundësuar transportimin e sigurt të mallit ukrainas përmes detit të zi. Qepresa e kohë Rusia ka shtuar sulmet në rajonet jugore ukrainase, Odesa dhe Mykolaiv, zona të rëndësishme këto për transportin e drithit. Sipas inteligjencës britanike, Kremlini ka nisur rekrutimin e trupave ushtarak të huaj për t'i vënë ata në fushën e betejës pas humbjes së mira ushtarëve. Moska thot se nga 1 janari i këtij viti, më shumë se 280.000 trupa ushtarak janë bashkuar luftës. Në Korçë ka nisur edicioni i 10 i Festivalit Kombëtar të Komedis. Në këtë event marrin pjesë trupa teatrore nga Shqipëria dhe vende të tjera të rajonit.
Korça, qyteti që njihet për serenatat, mikpriti për të 10-in vit Festivalin Kombëtar të Komedis, i cili bëri bashk trupa artistike profesioniste nga të gjitha trevat shqipfolëse. Festivali është çelur me trupën e teatrit të Korçës, e cila solli për publikun komedinë Shakespeare-it Nata e 12, me regji të regjizorit grek Dimitris Milona. Trupat vendase, por edhe ato nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, do të performojnë komeditë zgjedhura për gjatë 8 ditëve të festivalit. Jemi, si të thuash, në një përvjetor shumë të rëndësishëm, sepse kemi rrugëtuar në 10 vjet duke ngritur lart Kokofestin, duke bërë që profesionalisht ai të sjellë shfaqje shumë të mira, të realizuara, gjithashtu të kemi artistë nga gjithë trevat mbarshqiptare. Dihet që Kokofest është një festival i cili është shqiptfolës. Kemi trupa nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut, pra nga ato trupa të cilat janë profesioniste. Kokofest ka në qendër të vetë komedin. Sigurisht nuk është vetëm komedia shqiptare, është komedia e gjithë botës, por vjen në interpretimin e aktorëve shqiptar, në interpretimin dhe punën e madhe të regjisë, koreografisë, skenografisë, muzikës dhe gjithë komponentëve të tjerë që vërtet janë shumë të rëndësishëm. Edicioni 10 i Festivalit të Komedis në Korçë erdhi i shoqëruar edhe me një ekspozitë interesante të rrugëtimit gati një shekull të komedis vendase. Koleksionisti Migen Shambli ka mbledhur në familjet korçare bileta dhe flet palosje të shfaqeve teatrale që prej vitit 1925. Ekspozita përfshin bileta ndër vite, në fillim nga vitet 25 deri në ditët e sotme, që janë përdorur kryesisht në Korçë, po dhe në gjithë skenat e Shqipërisë teatrale. Fondi koleksionit është një bashkëpunim, siç e thamë, me Teatrin Anton Zoka Çajupi. Si që shikojmë këtu, janë bileta, flet palosje, ftesat të ndryshme në 10 vit, Koko Fest, që është bërë në Korçë. Në përfundim të festivalit, juria do të shpërndaj çmime për performancat më të mira. Ju kujtoj se pas të edicioni informativ, mund të ndiqni reportazhin e përgatitur nga gazetarja Gerta Vasku për Beratin, që mbetet një nga krenaritë e Shqipërisë në botë për pasurinë e tij të rralla historike, arkitekturore dhe kulturore. Me lagjet e vjetra ka lënë shekullore shtëpitë që duket sikur rrin mbi njëra tjetrën traditat dhe kulinarinë që ofron Berati, tërheq vazhdimisht turistë të shumtë. Kemi mbërritur në fund të News Hour, qëndroni në programacionin e ABC News, ndërkohë klikoni në ABC News Spikal për të informuar në kohë reale dhe sintonizoni në radio 105.fm. Bashkë luajtim nesër në orën 13 në Tirana Live.